Vendimi 15 korrikut që vendos me detyrim mbajtjen e maskës në ambientet të mbyllura, gjen mbështetje nga mjekët epidemiolog, pasi shmang rrezikun potencial nga infektimi. Por për te i kësaj, mjeku Erion Dasho është dyshue sa i përket mbajtjes së maskës për shumë orë, pasi ajo krijon ngarkesë të madhe bakteriale. Nuk rekomandohet që qytetarët mbajnë maskën me orë të tëra, por sa më gjatë mbahet maska, kuptohet që do të ndotet, sepse funksioni i saj në fund të fundit është të shërbejë si filtr. Një maskë e cila mbahet në mënyrë të zgjatur, natyrisht që do të ketë edhe një ngarkesë bakteriale ose virusale më të shtuar. Sa i përket pikpyetjeve që ngrihen për ambientet e mbyllura si administrata, banka apo zyra postare, Dasho shpreh se duhet hartuar një protokoll i veçantë. Për sa i takon administratës, fason, call center, banka apo mjediset të tjera ku një numër i madh personash qëndrojnë pranë njëri tjetrit për një kohë të gjatë një mjedis të mbyllur, ka protokolle të veçanta ose procedura standarde operimi dhe të cilat janë përgjegjësi e Ministrisë Shëndetësisë dhe Komitetit Ekspertëve që t'i hartojnë për çdo lloj biznesi dhe për çdo lloj mjedisi. Ndërsa epidemiologu Dritan Ulqinaku e sheh ndryshe këtë fakt, sipas tij, mbajtja e maskës në përgjithësi nuk shkakton probleme shëndetësore. Nuk ka asnjë lloj rreziku që mund të vijë nga maska, mbajtja e maskës për 8 orë, qoftë edhe për 24 orë. Maska nuk e ul nivelin e oksigjenimit. Nuk janë maska hermetike, nuk ka absolutisht as edhe një më të vogël rrezik. Sigurisht që duhet gjyshetuar edhe me maska të tjera siç është dezinfektimi. Lidhur me numrin e testeve molekulare, Erion Dasho thekson se duhet të dyfishohet me patjetër. Unë mendoj se numri është i vogël, është i pamjaftueshëm për dinamikat e epidemisë. Unë mendoj se numri duhet të jetë të paktën disa herë më i madh. Unë do të thoja një numër tamponesh prej 1000 deri në 2000 në ditë është minimumi në këtë situatë epidemiologjike që kemi. Për ata qytetarë që konstatohen në shkelje pasi nuk mbajnë maskë, akti normativ parashikon edhe penalitetin deri në 2000 lekë të reja.